31 maj ishte dita e titullit kampion. Në Air Albania dhe Elbasan Arena luheshin dy ndeshjet e fundit të këtij sezoni, teksa Egnatia, Elbasani dhe Vllaznia ishin në garë për të marrë trofeun më të rëndësishëm futbollistik në vend. Në të tilla rrethana, Federata Shqiptare e Futbollit kishte marrë të gjitha masat që të organizonte dy ceremoni, ndonse në fund vetëm njëra prej tyre do të zhvillohej pikërisht në stadiumin ku do të shpallej skuadra fituese e edicionit 2025-2026 të A-Biznet Superiores. Në Air Albania, ashtu siç ishte parashikuar, luanin Vllaznia, e cila kishte mbyllur sezonin e rregullt në vendin e parë, me Elbasanin, që u pozicionua me njëherë pas shkodranëve. Një betejë e cila në fakt nuk ishte e pavarur, pasi fati i titullit për të dyja këto skuadra varej nga ajo çka do të ndodhte në Elbasan Arena. Vllaznia zbarkonte në këtë sfidë pas dy humbjeve radhazi me Dinamo Cityn dhe Egnatian, ndërsa kishte më pak shanse matematikore për titull se dy ekipet e tjera, pasi duhej të fitonte ndaj verdebluve e Dinamo City të triumfonte ndaj Egnatias. Në anën tjetër, situata ishte e komplikuar edhe për Elbasanin, që gjithashtu duhet të bënte mirë ndaj shkodranëve e të shpresonte që Rogozhinasit të dështonin ndaj nëndetëses blu. Martini e niste me ndryshime krahasuar me ndeshjen e fundit, teksa në port luante Jukai në vendin e Pols, Bajrami rikthehej në vendin e Gjinit, ndërsa titularët nisnin dhe Mala, Qato e Murataj, duke zëvendësuar Çelikovic, Drose Jago. Në krahun tjetër Gvozdenovic i besonte të njëjtës 11-çe që luajti në sfidën e fundit me Dinamo Cityn. Një sfidë delikate për të dyja ekipet, të cilat e kishin nisur sezonin me pritshmëritë maksimale dhe ishin vetëm një hap larg suksesit të shumë dëshiruar, ndonse nuk ishte gjithçka në dorën e tyre. Pjesa e parë ishte më e mirë për Vllaznin, e cila provoi më shumë. Murataj, Balaj dhe Kallaku krijuan situata të rrezikshme, por mungesa e saktësisë dhe ndërhyrjet e Janacek ishin ato që bën diferencën. Më pragmatist Elbasani, që në ato pak mundësi që pati, nuk arriti që të vinte në vështirësi Jukajin. Në fraksionin e dytë, skuadrat ishin më agresive, duke ditur se barazimi ishte një rezultat që nuk i shërbente asnjërs prej tyre. Vetëm 3 minuta pasi kishte nisur pjesa e dytë, Vllaznia arriti që të gjejë golin e avantazhit. Pas 14 ndeshjesh pa shënuar, Bekim Balaj arriti që të mposhtë Janacek.
I shpejt ishte reagimi i Elbasanit, që realizoi golin e barazimit. Në të 51-ën, Jonathan Leithia ishte protagonisti një super goli, duke rikthyer entuziazmin dhe besimin tek Tigrat. I karikuar nga goli i barazimit, Elbasani arriti që të përmbys shifrat fal një kundërsulmi të shpejt, të finalizuar me mjeshtëri nga Ibrahim Abbas. Deri në fund asgjë nuk ndryshoi, teksa vëmendja ishte në Rogozhin, aty ku gjërat nuk po shkonin as pak në favor të Elbasanit apo Vllaznis. Një fitore që vlen pak për Elbasanin, pasi në fund nuk arriti dot të festojë titullin kampion, i penalizuar pikërisht nga ajo humbje 0-4 në Final Four me Egnatian. Dëshpërimet e Vllaznia, që ndonse e mbylli në krye pas 36 javësh, pasoi 3 humbje në Final Four, duke e mbyllur në vendin e tretë e përsëri pa trofe. Ishim afër, sepse nuk ishte gjithë në dora jonë, ishim afër. Jam shumë krenar për qunat, për skuadra, sepse ishte për ne një sezon shumë e mirë, mund të them. 86 javës ishim fantastik. Doshta tani në Final Four, vetëm në ndeshje parë nuk kemi hapu mirë. Pastaj, prap ishim në ritëm dur, sot ishim shumë e afër, por kjo është e futbolli edhe nuk jam mërzit era parë, të them drejt, jam shumë krenar për skuadra edhe jam sigur projekti do vazhdoj. Të trajnerë ishin zhgënjyse, por e kam thënë edhe më përpara që aty ku ka momenti që na me tregu vetin aty step, na pak të kurrë, na pak nuk e kuptoj pse noll kjo gjë, pasi nuk ka shera parë, por duhet me largu këtë smundje që po dëmton ekipin, po dëmton skuadrën, po e penalizon tash sa vite. Në Elbasan Arena, Egnatia kishte në dorë fatin e saj. Përballë Rogozhinasve, ishte Dinamo City, që javën e shkuar doli nga gara për titull. Kjo ishte hera e 7 këtë edicion, që këto dy skuadra përballeshin me njëra tjetrën. Ndërsa pas finaleve të Superkupës dhe Kupës, ishte finalja e tretë, por më e rëndësishmja e këtij sezoni. Skuadra e Nivellidis, pas 2 fitoreve në ndeshjet e para, mund të fitonte titullin e tretë radhazi, nëse arrinte që të triumfonte edhe në takimin e fundit të Final Four. Skuadra e Lirdajës në anën tjetër premtonte vlerësim maksimal të ndeshjes, siç kishte bërë në 2 javët e mëhershme. Dinamo City sërish vuante mungesat me shënuesin më të mirë Devi Bregu dhe kapitenin Bruno Didaj që nuk ishin të disponueshëm. I pezulluar ishte edhe Gudjabi, i ndëshkuar me kartonin e kuq një javë më herët, ndërsa dhe Loran, Beqja e Qardaku nuk ishin të disponueshëm për shkak dëmtimi. Në krahun tjetër, trajneri Nevil Dede kishte bërë vetëm një ndryshim krahasuar me sfidat e para të Final Four, teksa Aleksi i pezulluar nga kartoni i kuq një javë më parë zëvendësoi nga albaneze. Ndonse ishte një ndryshim i kushtëzuar, rezultoi një lëvizje decisive. Kjo është ndeshja e fundit e kampionatit. Uniformat janë çekuar,
ku Ignatia është në uniformën jeshile të bardhë, ndërsa portieri të verdh, ndërsa Dinamo Celeste komplet, ndërsa portieri i zi, ndërsa arbitrat do dalin me uniformën e Fokus nga Rogozhinasit, të cilët e kishin vlerësuar maksimalisht sfidën, duke ditur se puna e gjithë këtij sezoni varej pikërisht nga sfida ndaj Dinamos. Në të njëjtën kohë, Rogozhinasit e mendonin dhe festën e titullit, pasi kishin përgatitur fanellat e triumfit, nëse pas këtij 90 minutësh të fundit do të kishte sukses. Gati, hajde, Danilo. Dai. Fokus. Hey. Edhe mos harroni më të mirë, okay? Hajde. Hajde, fokus, përqendrim, 90 minuta e fundit. Çdo gjë kemi bashkë, çdo komunikim që është hera e parë që bashkëpunojmë me ty si kapiten fush. Okej? Çdo lloj sjellje e lojtarëve tuaj është përgjegjësia jote. Lutem, jo protesta. Nuk e toleroj. Është gjëja e vetme që nuk toleroj. Okej? Edhe sa më fair play. Edi, suksese. Minutat e para ishin të ekuilibruara, me Dinamo Cityn që ishte më kërkues dhe tentoi në disa raste me Bernard Berishën. Ndërkohë që Rogozhinasit kërcënuan me Bakayokon, i cili përsëri u thishte majën e sulmit. Pak pa u mbushur gjysmore lojë, u regjistrua episodi që do ndryshonte fatin e kësaj sfide. Ismaili goditi Bakayokon në zonë, duke i humbur ekuilibrin, 11 metrësh për Xhajan dhe mundësia më e mirë për Ignatian. Alessandro Albanese, i cili luante ndeshjen e parë si titular në Final Four, mori përsipër ekzekutimin, duke u treguar maksimalisht i saktë nga pika e bardhë e penaltis. Një gol që e afronte skuadrën e Dedes, akoma dhe më shumë me titullin. E karikuar nga goli, Ignatia provoi sërish pak minuta më vonë, megjithatë këtë herë rezultati nuk ishte i njëjtë. Por nuk do zgjaste shumë pritja për golin e dytë, pasi në të 39-ën, Rogozhinasit do fitonin qetësinë që po kërkonin. Malomo gaboi dhe Albanese me shumë qetësi arriti që të shënoi golin e dytë personal, një gol që i jepte Ignatias më shumë garanci se titulli kampion do shkonte përsëri në Rogozhin. Gjithçka në dorë të Ignatias, që me rezultatin 2-0, nuk kishte as pak interes se çfarë po ndodhte në ndeshjen që luaj paralelisht në Tiranë mes Vllaznis dhe Elbasanit. Pjesa e dytë ishte më e qetë, me Ignatian që ishte e kujdesshme, por me vigjilencën maksimale për të ruajtur atë çka kishte ndërtuar deri në atë pikë, pak raste, por shumë tension, teksa te Ignatia prisnin vërshëllimën finale.
Për të tretin vit radhazi e për të tretën herë në histori, Egnatia është kampione e Shqipërisë. Një sukses i merituar për Rogozhinasit, që mund të konsiderohen ekspertët e Final Four, pasi që nga aplikimi i këtij formati, vetëm ata kanë arritur që të kenë sukses. Ndonse ka qenë një edicion i vështirë, ku sezonin e rregullt të Rogozhinasit e mbyllën në vendin e tretë me 6 pikë diferencë nga Kreu dhe 5 nga vendi i dytë, në momentin më të rëndësishëm, ekipi Nevil Dedes tregoi muskujt, duke mundur Vllaznin dhe Elbasanin, ndaj dy ekipeve që gjatë sezonit të rregullt nuk kishin mundur të fitonin asnjë përballje. Një sukses i merituar për skuadrën e një qyteti të vogël, që për të tretin vit me radhë festoi marrjen e trofeut më të rëndësishëm futbollistik në vend, një punë e madhe bërë nga presidenti Agim Demrozi dhe gjithë skuadra e tij. Albaneze! Falenderos për klubin, presidentin, drejtorin, lojtarët. Me një kimi të përbashkët dhe pozitive, besoj e arritëm në sukses që nga outsider ja dolëm në fund fare. Në kaq pak kohë, në kaq pak ndeshje, më besuan, por mbi gjitha kuptuan, sidomos futbollistët, po edhe drejtuesët, që psikologjia dhe pragmatizmi do na bënte fitues. Ishte diçka që unë ne paraprim faktikisht në intervistën para ndeshjeve që thash është ekspert e Final Fourit. Është trofeu më i bukur gjatë gjithë këtyre 3 viteve, pasi ka ardhur me sfida. Njëkohësisht ishte edhe vlera e Final Fourit, pasi nga vendi i tretë arritëm dilnin kampion. Pjesë e meritës i shkoi gjithë klubit, por veçanërisht dy trajnerëve, profesor Petrovës dhe profesor Dedes. Ne ndeshjet e mëdha ne tregojmë veten që jemi ekip i fortë dhe shpresoj që jo vetëm unë, po shokët e ekipit kanë treguar performancë shumë të lartë në Final Four dhe jo vetëm tipit, ne pothuajse 3 vitet e fundit kemi mësuar vetëm një gol në Final Four dhe kjo tregon që vazhdimësia është gjë e rëndësishme. Normalisht besoj që ka qenë një sezon i vështirë, normalisht ka pasur ato specifikat e veta, por jemi ekspert e Final Four dhe për të tretin vit radhëzi arrim që shpallemi përsëri kampion. Besoj që është puna e klubit, puna e gjithëve, normalisht dhe qetësia që është në ambientin e ekipit bën që të jenë një ekip fitues. And the first day I come here, I ask my first question for President, what you want for me? He say for me, I want the truth, I want the champion. And I say to him, okay, we go together, we go champions. I'm very happy for this season. It's one difficult season for us. I'm very happy. Not easy. 3 championship direct in Albania, and we make history. Cette saison, franchement, c'était top pour nous. On n'avait pas bien terminé la saison, mais avec les Final Four, on a montré autre visage. Aujourd'hui, on est récompensé par ce titre aujourd'hui. Pour moi, pour le moment, là, on est dans la joie. Je vais en vacances et je réfléchis et on verra si je continue ou pas. Me këtë skuadër kam arritur të dal 2 herë kampion për të tretin vit në karrierën time. Jam shumë i lumtur që kur u riktheva në një ekip të tillë, me objektiva të qarta edhe ekip kampion. Pas ulje ngritje,
Edhe për mua, në disa momente kam qenë i pafat, por në fund edhe unë edhe Ignatia besoj që jemi shumë të lumtur sepse arritëm të merrim atë që donim. Ka qenë sezoni gjatë, në fundit një ritëm objektiva që kemi pasën edhe kemi dalë prapë kampion. Bravo Gjema, bravo Çuna! Është e vërtet që ka qenë një sezon i gjatë dhe i vështirë, me shumë lart e poshtë, po ne arritëm në Final Four të tregojmë veten tonë dhe të marrim këtë titull kampion. Tani misioni i Ignatias është një dhe i vetëm, të arrijë suksesin e munguar në arenën ndërkombëtare. Pasi ndonse merr pjesë prej 3 vitesh në Kupat e Evropës, pritshmëritë nuk janë përmbushur. Objektivi ka qenë gjithmonë dhe do të jetë gjithmonë përfaqësim në Kupat e Evropës, sa më dinjitos. Kemi mbyllur sot rinovimin e Bakayokos, që është një diçka pozitive për ne. Kemi mbyllur edhe 3 marrëveshje tjera, të cilat do të zyrtarizohen ditët e ardhshme. Besoj që ka pëlqyer ekipi plot më shumë se çdo herë tjetër. Motivi im është një dhe i vetëm, po besoj që edhe presidenti ka shprehur qartë. Ne pretendojmë të shkojmë në grupet e Conference League-s, po që të shkojmë atje, ta kemi rrugën më të thjeshtë. Ne patjetër do të kalojmë një turn Champions, patjetër. Shpresoj që vit është vit i dur dhe presidenca po bën disa goditje që ne do na ndihmojnë shumë. Shpresojmë që faza përjetore tani të shkojë sa më mirë pas pushimeve normalisht dhe shpresojmë që të bëjmë kënaqësi Shqipërinë në Europë. Por deri në Kupat e Europës ka ende shumë kohë. Për momentin, Ignatia duhet të festojë titullin kampion.